19 koriku ishte një ditë e madhe për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut, pasi shënoi hapjen e negociatave për antarësim të dy vendeve në BE. Konferencat e para ndërqeveritare erdhën në një kohë kur si në Tiranë ashtu edhe në Shkup, durimi post-BE-hej, ndërkohë që edhe vetë antarët e bllokut e konsideronin nisjen e negociatave të vonuar. Ajo që e intensifikonte frustrimin e Tiranës zyrtare ishte mbi të gjitha mungesa e të zgjatur një date për konferencën e parë ndërqeveritare, vetëm për shkak të vetos bullgare mbi Maqedoninë e Veriut. Kjo lidhje as pak e logjikshme e rrugtimit të Shqipërisë me atë të Maqedonisë së Veriut shkaktoi jo pak shqetësim, por në kushtet kur drita jeshile është ndezur tashmë për të dyja vendet, si do të vazhdoi ky rrugtim, bashk apo ndarasi? Top News pyeti për këtë Ana Pizoneron, zëdhënësen e Komisionit Evropian për zgjerimin, fqinjësinë dhe partnershipin ndërkombëtar. Bashkimi Evropian do të mbështesë Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut që të përgatiten për të realizuar obligimet e tyre si vende anëtare të BE-s përmes negociatave. Zgjerimi vazhdon të jetë një proces i bazuar në merita. Ritmi i negociatave do të varet fillimisht dhe mbi të gjitha nga progresi i reformave në fushat themelore, në linjë me metodologjinë e rishikuar që është plotësisht e reflektuar në kornizat e negocimit. Sipas Pizoneros, konferencat e para ndërqeveritare hapën procesin e negociatave për antarësim, dhe kjo shënon fillimin e një gaze të re në rrugtimin e të dyja vendeve drejt bllokut evropian. Por konferenca e parë ndërqeveritare dërgoi dhe një sinjal të rëndësishëm për Ballkanin Perëndimor e më gjerë. Ballkani Perëndimor është një prioritet gjeopolitik për Bashkimin Evropian. Evropa nuk është e plot pa Ballkanin Perëndimor. Ne jemi plotësisht të angazhuar për ta kthyer në realitet perspektivën e tij evropiane. Nga ana e Komisionit, ne do të vazhdojmë të bëjmë gjithçka që mundemi për të përshpejtuar ritmin e procesit të negociatave për antarësimin e Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut. Faza e screeningut është edhe hapi i parë në procesin e negocimit, ka filluar tashmë dhe do t'i mundësoj të dyja vendeve të njihen me të drejtat dhe detyrimet, si edhe do të lejoj identifikimin e problemeve dhe fushave ku përgatitje duhet të intensifikohen. Vendet antare të BE-s vendosën të hapni negociatat me Tiranën dhe Shkupin më 25 mars 2020, por vendimi mbeti i shkruar në letër për më shumë se 2 vite. Ndërsa Tirana ishte detyruar të qëndronte në pritje, Shkupi kishte përpara një bllokadë të madhe nga Bullgaria që nuk mund të thuhet ende se është zgjidhur, pasi pavarësisht sheshimit në letër, vështirë të konkretizohet.